Hakimi Mjaltimir, le 4-3! 4-3 shënoskuadra drita dhe pamesueshme! 4-3 dhe dhe shojmë ishte do një letari dritës që a shënoj kola po ato gol nuk e pam, por gjithë se si goli pranohet protestojnë të arbitrarët e liris. Qka pëndohë kështu në Gjilan? 7 gola nuk e mbajnë në mendin shënuar në një ndeshje. E si do mos të sillesh të rezultati? Ka kartonët të verdh, pak janë të rëndësishme tashmë kartonët. Do të shohim se kush ka shënuar gol. Roni Gashi është dëshkuar me karton të kuq tashmë kjo dihet. Pas të rikë vendë këzimi tek tifozët vendas. Ja, vënjerë!